Anës Lumeneve, poezi e shkruar nga poeti Fan Noli. Arratisur, syrgjynosur, rraskapitur dhe katosur, po vajtojnë pa fund pa shpresë, anës Elbës, anës Spresë. Ku e lamë e ku na mbeti, vaj vatani e mjerë mileti. Anës detit i palarë, anës dritës i paparë, pranë sofrës i pangrënë, pranë dijes i panxënë, lakuriq dhe i drogosur, trup e shpirt i sakatosur. Se që shembën derbederët, mercenarët dhe bejlerët, Se që shtypnë jabanxhinjtë, se që shtrydhnë fajdexhinjtë, se që prenë e se që vranë, që shkretuan anembanë. Nën thundër nëpër dhonës, anës Vjosës, anës Bunës. Çirrem, digjem i vrerosur, sakatosur, çarmatosur, as i gjallë, as i varrosur. Pres një shenjë e pres një dritë, pres me vjet e pres me ditë, se ç'u tera, se ç'u mpaka, se ç'u çora, se ç'u mplaka, larg prej vatrës dhe prej punës, anës Rinit, anës Tunës, çakërdisur, batërdisur, përpëlitur dhe zalisur, ëndërron pa fund, pa shpresë, anës Elbës, anës Spresë. Dhe një zë më vëngon nga lumi, me buqet më zgjon nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se përcet, kërcet furtuna, fryhet Vjosa, derdhet Buna. Skuqet Semani dhe Drini, dridhet Beu dhe Zengjini, se pas vdekjes ndriti jeta, dhe kudo gjëmon trumbeta. Ngrehuni dhe bjeruni, korrini dhe shtypni, katundarë e punëtorë, që nga Shkodra gjer në Vlorë. Ky ilaç e ky kushtrim me bën djalë e me bën trim, me jep forcë e me jep shpresë, anës Elbës, anës Spresë. Se pas dimit vjen një verë, që të kthehemi një herë, Pranë vatrës, pranë punës, anës Vjosës, anës Bunës. Arratisur, syrgjynosur, rraskapitur e katosur, brohoras me besë e shpresë, anës Elbës, anës Spresë.